Mirëmbrëma të ndëruar shikues të televizionit DTV. Po shoqërohemi kështu së bashku me emisionin e showbizit këtu në televizionin tonë, emisionin Make It Higher. Gjërat bukura do mundohem që sonte të sjellim para jush, e juve ju mbetet të shoqëroni me ne deri në fund të këtij emisioni. Si fillim shkojmë dhe ndjekim një storie se pikrisht për Dorandin. Dorand Sinani së fundi ka publikuar këngën me Labinot Tahirin, ti e di, një këngë e re e cila po pëlqejet mjaft shumë. Dorandi si një artist i ri ka arritur që të marrë zemrat e publikut, të grumbulloj fansa anëkënd, mirë po për të ndëgjuar më shumë historinë e tij, për të kuptuar më shumë se si erdhi deri te bashkëpunimi me Labinot Tahirin, unë ju ftoj që të ndjekim intervistën pikrisht në atë. Dorand, emër ky i një artisti të ri të cilin e kemi parë së fundi në këngën Ti e di nga Labinot Tahiri. Dorandi erdhi në bashkëpunim me Labinot Tahirin pas shumë këngëve solo të tij. Labi asnjëherë nuk u ndal duke u përkrahur talentin e Dorand Sinanit derisa në fund erdhi edhe kënga së bashku. Përshëndetje Pikspori, dhe ishta me falenderu shumë për ftesën, edhe mirë se keni orën të shtetin tem Ferizaj. Jeni të mirë se orë dhe sërë që vini. Ideja ka qenë e Labit për me bëhu këtë bashkëpunim, ka deshtë më më ndimu normal si artist i ri, edhe ka deshtë me më qu so më shumë për para, dhe me thonë në karierën e muzikës. Muzikën e këmë bëhu une, ndërsa tekstin e ka bo Albioni edhe Simboli, cilët janë edhe ata nga Ferizoj, cilët i përshëndet shumë. Miksin e ka bo Binin e Bihu. Për tekstin, Simboli e ka shkru, dhe me thonë, pjesën e kuknën Labi, ndërsa Albioni e ka shkru pjesë kuknën jonë. Nuk e kam pështirë se qysh herët unë jakum njësë me muzikë, jam morë qysh moti me piano, mirë po karjerën tem si këngëtor, ku ndesh me sfidu, edhe normal që është vështirë për me bo, kënga prit shumë mirë, për një kohë shumë të shkurt ka arrit me bo për mbi 200 klikime, edhe kum pas shumë e sojra të mirë, i falenderoj shumë foncat e me që e kanë shpëndohë dhe më kanë përkrohë gjithë. Dorandi u përfol shumë në media edhe për rastin që ka ndodhur në klipin e tij dhe Ermal Fejzullahut, për veshjen e njëjtë që ata kishin. Ajo kon rasti, asë nuk e kum po Ermalin, as besoj Ermali që më ka po mu, mirë po akon një rasti, një koincidencë që ka ndodhur aty për aty. Si artist i ri, arriti të krijojë një karrierë të shkurtër por gojja të suksesshme, duke lansuar edhe këngë solo të cilat u pëlqyen dhe u dëgjuan mjaft shumë. Unë kohën më të madhe temën e kalojnë në studio, të punu, të provu diçka vija të reja, kongë të reja. Së nëllë në kërë. Mirë po, punoj edhe për tjerë, se kam studion temë, normal në bashkëpunim e kam me Dritën Kamenicën, cilin e kam bashkëpunim studio me to. Cilin e falenderoj shumë, edhe besoj që gjithë kongë e jemi, ja, ju pëlqen edhe publikut që mundohuna me bo diçka të mije, diçka që soni, edhe në tekste besoj që mundohemi me bo diçka. Mendoj që çdo artist do të me bo studin e vetë që me mujt me shprej talentin e vetë së më mi, se mundet me të orë dhe inspirimi qëtash për qëtash të nëse se ki studin, apo kuptan, nuk mundesh me shprej ato, nëse e ki studin aty normal shkon studi edhe provon diçka të rej, edhe besoj që është shumë më mirë. Prezi sot vjen ti, e di tash do momenti. S'ki nevoj me qumë agata dhe nëse den me një qënë tjerë dhe unë ki mund si prapë. Si i ri, sigurisht ajo që na intereson më shumë është jeta e ti private. Se është, Dorandi në lidhje, të regon vetë aji. Ja, diçka të resko, unë jam single, ma shumë ju këmë përkushtu muzikës, dhe me thonë, ma shumë vëdu me bu muzikë, njerë për njerë mirën. Dorandi nuk do ndalet këtu, a i ka në plan të vazhdoj të punoj më shumë se kaq. Bashkëpunimi me Labin është veç një projekt, apo një fillim i karierës së tij të suksesshme. Po, ma kësoj me Labin kam orë solo, edhe
unë e ma shumë i preferoj kongë solo, se vetë ndina ma mirë, ashtu, mirë po edhe bashkëpunimi nuk është keqë. Po konga e fundit o pritë shumë mirë, edhe besoj që së tashtë e ku morë këtë gjeni një hestë mira, për diqysh se i përket muzikës, edhe shpresoj që kam e pëlqyë edhe tjertë, edhe kongë të mija solo tjera, kur t'i qesë edhe bashkëpunimi që i kam, pres me më rialo ma shumë, normal.